A keni parë ndonjëherë një çift dhe të pyesni veten se si mund të jenë ata së bashku? Nga një burrë që u quajt njeriu më i shëmtuar në botë që u martua me një mbretëreshë bukurie, tek një çift me diferencën më të madhe në gjatësi ndonjëherë. Sot do të shikojmë çiftet më të pazakonta në planet. Përpara se të fillojmë me këtë video, bëjini subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e zilës që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Së pari duhet të shohim këtë çift. Këta janë Boris dhe Alina. Në 2011-ën ky çift rus u martua. Ishte një dasmë dhe muaj mjalti shumë i lumtur, por ata kurrë nuk e prisnin që fotot e dasmës dhe muajt e tyre të mjaltit të bëheshin virale. Virale për arsyet e gabuara. Ata postuan fotot në Facebook dhe morën shumë komente të këndshme nga miqtë dhe familjarët. Por dikush më vonë pa këto imazhe dhe i përhapi në pjesë të tjera të internetit, në pjesë shumë negative. Mira njerëz filluan të shikonin këto foto dhe të komentonin gjëra të tmerrshme. Ata thanë gjëra të tmerrshme për çiftin, veçanërisht për Alinën, të cilën madje e quajtën si nusja më e shëmtuar në botë. Ndërsa urrëtia filloi, çifti u trondit. Alina filloi të mërzitej shumë dhe madje tha që Boris duhet të gjente një grua më të mirë. Ajo nuk mendonte se meritonte një burrë si ai. Në fillim ata thjesht u përpoqën ta ignoronin, por shpejt filluan të njiheshin në publik. Në atë moment, Alina vendosi të bënte disa ndryshime të mëdha në jetën e saj. Ajo bëri ndryshime të mëdha në dietën dhe stilin e saj të jetesës. Ajo ushtrohej çdo ditë dhe filloi të hante shumë më shëndetshëm. Disa vite më vonë një gazetar dëgjoi për këtë çift. Gazetari donte të dëgjonte se si urrëtia ndikoi te ky çift dhe të shihte nëse ata ishin ende bashkë edhe sot e kësaj dite. Ata ishin të vështirë për t'u gjetur pasi jetonin një jetë shumë private në periferi të Moskës. Përfundimisht, gazetari mori numrin e telefonit të Boris dhe pasi e telefonoi, ran dakord që ata mund të takoheshin. Por kur gazetari shkoi në shtëpinë e Boris, ai kuptoi se kishte gjetur një grua të re. Gruaja e tij nuk dukej as pak si Alina. Pikërisht atëherë Boris tha diçka që e la pa fjalë gazetarin. Ai tha: "Kjo është gruaja ime, Alina. Kjo grua është e njëjta me të cilën Boris u martua 6 vjet më parë. Ju deshëm plot 6 vjet që ajo të ndryshonte pamjen e saj. Është një transformim i mahnitshëm." Fatmirësisht Alina tha se nuk i bëri këto ndryshime për shkak të urrëties në internet. Në vend të kësaj, ajo thjesht donte të jetonte një mënyrë jetese të shëndetshme. Kjo është pikërisht ajo që bëri dhe tani ajo duket si dikush krejtësisht tjetër. Është mirë të shohim që ky çift është ende bashkë pavarësisht urrëties në internet. Alina thotë se me transformimin e saj, ajo nuk ka qenë kurrë më e lumtur. Tani do të njihemi me Joalison Fernandez da Silva dhe Eve Medeiros. Ky çift nuk duket sikur të jenë së bashku. Joalison është rreth 2 metra e 30 cm i gjatë, ndërsa Eve është vetëm 150 cm. Që do të thotë se ka një diferencë masive prej pothuajse 1 metri midis tyre. Joalison është në fakt ndër njerëzit më të gjatë në botë. Ai është nga Brazili Verior dhe u njeh me gruan e tij përmes Facebook. Nga fotot, Eve nuk e kishte idenë se sa i gjatë ishte ai. Kur u takuan personalisht, ajo kuptoi se ai ishte një gigant. Kjo do të mjaftonte që shumë gra të largoheshin prej tij, por jo Eve. Çifti do t'i tejkalonte ndryshimet që kishin mes njëri tjetrit dhe vendosi të martohej në vitin 2015. Joalison ka një tumor në tru që bën që truri i tij të prodhojë sasi të pakontrolluara të hormoneve të rritjes. Për shkak të kësaj, ai vuajti nga talljet për pjesën më të madhe të jetës së tij. Por gjërat u vështirësuan për këtë çift. Në vitin 2017, Joalison u zbulua se kishte një infeksion kockor në njërën nga këmbët e tij. Zgjidhja e vetme do të ishte prerja e këmbës. Kjo në fakt ndodhi në vitin 2021, kështu që sot Joalison jeton vetëm me njërën këmbë, por ai mbetet në humor të mirë. Ai dhe Evem janë ende të martuar edhe sot e kësaj dite. Ky është Godfrey Baguma dhe gruaja e tij Kate. Nëse mendoni se nuk dukeni mjaftueshëm mirë për të pasur një të dashur, atëherë vetëm shikojeni këtë burrë. Godfrey nga Uganda u emërtua njeriu më i shëmtuar në botë. Në vendin e tij, ai u quajt më i keqi më të këqijve. Është e sigurt të thuhet se ai është trajtuar shumë keq gjatë gjithë jetës për shkak të diçkaje që ai nuk mund ta ndryshojë. Por mos u ndjeni shumë keq për të, pasi pamja nuk po e pengon në jetën e tij romantike. Ky burrë është martuar jo vetëm një, por 3 herë. Gruaja e tij e tretë quhet Kate. Ajo është 17 vjet më e re se Godfrey dhe është një mbretëreshë bukurie në Uganda. Çifti madje ka një vajzë. Godfrey është një komedian i famshëm në Ugandë. Kjo është arsyeja pse disa njerëz thonë se gratë e tij janë në kërkim të parave të Godfreyt, por ai dhe gratë e tij nuk mendojnë ashtu. Me sa duket, Godfrey është tepër simpatik dhe i sjellshëm, kështu që ai mund të ma gjepsë cilën do. Në total Godfrey ka 7 fëmijë dhe përveç se është një komedian, ai tashmë është edhe një aktor dhe reper. Me të vërtet duket sikur nuk ka asgjë që ky burr nuk mund të bëjë.
Historia e tij është vërtet frymëzuese. Pavarësisht gjendjes së tij të rëndë shëndetësore, ai e jeton jetën në maksimum duke u pasuruar, bërë i famshëm dhe duke pasur një familje të madhe. Nëse ai mund ta bëjë këtë, atëherë çfarë justifikimi ka për të tjerët? San Mingming dhe Shu Yan është çifti më i gjatë në botë. San Mingming është një basketbollist profesionist shumë i suksesshëm me një gjatësi prej 230 cm, por ai e kishte shumë të vështirë të gjente një grua që do ta pranonte me gjatësinë e tij jo normale. Në vitin 2013 në një festival sportiv në Pekin, San takoi Shu Yan. Shu Yan është gjithashtu basketbolliste dhe është shumë e gjatë. Ajo arrin 185 cm gjatësi, gjë që do të thotë se gjatësia totale e çiftit është mbi 4 metra. Dhe tani do të shohim këtë çift tronditës. Ky djalë 9-vjeçar u martua me gruan e tij 61-vjeçare. Në vitin 2013, Sanei Masilela u martua me 62-vjeçaren Helen Shibang, dhe kjo ndodhi në Afrikën e Jugut. Martesa e tyre ka një diferencë të madhe moshe prej 53 vitesh. Në shumicën e vendeve të botës kjo martesë do të quhej e gabuar, por në Afrikën e Jugut duhet të jetë pjesë e traditës lokale. Paraardhësit e djalit me sa duket thanë se ai duhet të martohej me Helen. Kështu çifti vendosi ta bënte, edhe pse djali është vetëm një fëmijë dhe nuk e di se çfarë po bën. Ju urojmë të dyve më të mirën. Liu Yi ishte lodhur nga përpjekjet e tij për të martuar me gra, kështu që në vend të kësaj, ai vendosi t'i propozoi vetes. Kështu, ai u martua me veten e tij. Ai zhvilloi një ceremoni të plot me një prerje kartoni të vetes. Liu Yi u martua me veten në vitin 2006 dhe, me sa dihet, ai është ende i martuar me veten e tij edhe sot e kësaj dite. Do të ishte e çuditshme nëse do të ndahej me veten. Këta janë Emily dhe Sean. Emily Jennings nga Danimarka kishte pasur gjithmonë probleme me peshën e saj. Ajo kurrë nuk mund të gjente një partner, sepse ishte shumë e shëndosh. Kjo ndodhi derisa ajo filloi të njihej me një djalë të quajtur Sean. Në fillim ata kontaktuan vetëm në internet për shkak se Emily ndodhej në Danimark dhe Sean ndodhej në Mbretërinë e Bashkuar. Çifti ishin në distancë për 9 vjet, por në vitin 2017 Emily u transferua në Mbretërinë e Bashkuar dhe çifti u martua. Emily ishte ngacmuar gjithmonë për peshën e saj. Megjithatë, ky çift është ende i lumtur së bashku, duke dëshmuar se dashuria është vërtet e verbër. Së fundmi, le të shohim çiftin The Jacobus. Ky është një çift nga Nigeria. Kjo vajzë mund të arrijë deri në brezin e këtij burri duke veshur taka të larta. Zoti Jacobu është një atlet i njohur nigerian dhe për shkak të diferencës në gjatësi, ai donte ta mbante lidhjen e tij sekrete. Por një ditë, dikush publikoi foto të tyre në Twitter, të cilat shumë shpejt u bën virale për diferencën e tyre të madhe në gjatësi. Tani çifti është një histori e lumtur frymëzimi në internet, duke treguar se anët e kundërta tërhiqen vërtet ndaj njëra tjetrës. Cili nga këto çifte mendoni se është më i pazakonti? Na tregoni mendimet tuaja me anë të komenteve.